Përshëndetje dhe mirë se vini në një tjetër video në kanalin tim. Sot, për të gjithë ju që nuk më njihni, unë jam Kida dhe mirë se erdhët edhe një herë në kanalin tim. Për sot, unë do bëj krisja të mbrapa që bëjmë së parë katërn. Sot unë kam vendosur të bëj videon që supozimet tuaja rreth meje. Unë kam bërë një status në Instagram dhe një post në YouTube dhe aty ju keni lënë supozimet tuaja mbi mua. Unë do t'i lexoj nga telefoni këtu tjetër supozimet që më keni bërë. Atëherë do filloj nga YouTube-i. Të gjej postin e YouTube-it. Atëherë kisha një pyetje që supozim, jo pyetje, që ma kishin bërë shumë, po shumë nga ju. Unë e kam thënë një video në fakt këtë gjë, edhe ju sigurisht që keni parë videon, po pas ka dalë nami, më që bëni këshu. Nëse, shaka, mos keq kuptohemi. Tani pyetje që janë të njëjta, unë nuk do lexoj të gjitha, do lexoj një ndër to. Atëherë, vazhdoj me supozimin e parë. Supozoj që je shumë e drejtë dhe e sinqert me vetë vetën dhe ke inat apo bezdi njerëzit të cilët nuk janë zemër mirë dhe më ndje më dhejnë, je shumë e mirë. Tani, po, është mëse e vërtet, është shumë shumë e vërtet. Unë për të gjithë njerëzit që më njohin, se dhe që më duan, që më njohin, e din se sa e sinqert jam dhe se sa e drejtë për drejtë. Dhe do me thënë në të shumë të në rastës mua më marrin edhe për keq që jam shumë e drejt për drejt. Pra ndoshta njerëzit ofendojnë nga që unë ua them direkt atë që mendoj, por kjo jam unë. Dhe po, i kam inat, nuk mund të them që i kam njerëzit që janë më ndje më dhejnë. Inat është ata e kam për vetën e tyre, po nuk më pëlqenjë ose i kam inat. Njerëzit që nuk janë zemër mirë thua dhe më ndje më dhejnë. Po, jo inat, nuk më të themi inat, por nuk më pëlqenë. Njerëzit që nuk janë zemër mirë dhe më ndje më dhejnë. Pra, ti kishe shumë të drejtë këtu. Tjetra. Do lexoj këtë pyetje që është bërë me milion. Pyetje. Supozim që është bërë me miliona. Herë. Supozoj thotë që ke inat larjen e enëve. Po, e kam inat larjen e enëve, kam thënë një video. Dhe me thënë, unë i bëjmë shumë qef punët e shpis, po larje në enve kam, jo i pak inat, po shumë inat. Pra kjo është e pytje që është bërë shumë, shumë, pa fund shumë. Një tjetër thotë, supozoj se ti se ke qef gjumin, lovi. Atëherë, unë gjumin e kam pasur shumë qef, shumë, shumë, shumë. Na falë një krisi. Po tani nuk më ka qef gjumi mua, sepse unë duhet të flejë kur i flijet krisit dhe duhet të zgjojmë kur i zgjojt krisit. A më kris? Pra e kam qef, jo se se kam, vetëm se unë në drek nuk flejë kur, jam njëri që në drek nuk flejë kur. Po që në darkë më pëlqen të flejë, të pak në bëjnë të torë gjumë, është okej. Të thoni ju, qa do më shumë ti, po qarë duam shumë, ha. Një tjetër thot, supozoj që ti nuk je dehur ndo njëherë, please ma përmend emrin Anita, është vajza që më ka shkojtur, je shumë e mirë, thot. Tani, që nuk jam dehur, do me thënë, unë edhe dy gota të pi, unë dehem, nuk bëj gjëra që nuk jam të pranushme, por që dehem, pra unë jam dehur, dehem shumë shpejtë. Dikush tjetër thot, unë supozoj që të pengoj njërzi që flasin shumë, ma përmënd të emrin të lutëm, Sumeja Tolaj, të përshëndes. Atëherë, mua nuk më pengoj njërzi që flasin shumë, sepse unë jam një ndërta që lafos shumë, do me thënë, njërzi që lafosin shumë kotë, po, ata më pengojnë, po... Unë jam njëri që flasë shumë, kam shumë qef të flasë. Pra, jo në kuptimin që të bëjthash e theme ose këshu, po që flasë, më vla, flasë, kam qef të flasë. Këshu, pra, nuk më pengoj njërësi që flasin, sepse unë jam një ndërta.
Dikush tjetër thot. Supozoj që nuk do të lashenë, te kam thënë. Dikush tjetër thot, supozoj që i ke qef parfumet. Po, i kam shumë qef. Ma dje, për para se të ngelesha shtadzan, i kisha shumë, të meresi shumë qef, por... Kris! I kisha shumë qef, për para se të ngelesha shtadzan, po kur ngela shtadzan, nuk i duroja do të fare i rrat e parfumve, po kur them fare dhe fare. Po, tani i kam qef, po jo si më parë. Nuk e di nga shtatzania më ka ngelur kjo që nuk i duroj shumë erat e randa, po erat e leta po. Tani i kam, do me thënë ti e ke qëlluar këta. Tjetër. Ma përmend emrin please, është Twin Sister Channel. E unë supozoj që kur fillon, sorry, edhe njërë. Kushkove, ok. Unë supozoj që kur fillon të filmosh video, nuk të le djali dhe ndalon filmimin e fillon kur është djali në gjumë. Përse është një, sepse një loj është dhe imi që është 20 muaj. Po, kjo është shumë e vërtet. Unë sa e filloj të filmoj video, ma dhe tani mu të shkoni që Krisi është aty mbrapa, po nuk për gatsmoj, se për gatsmoj do filloj të thot mami hajde këtu, që ka marrë stereolapsin tani dhe po shkruet. Kris, qa po banë në zemër? Kam pungur të mbari video. Pra po, unë e filloj një video dhe e ndërpresën se s'me le Krisit dhe du t'a filloj nga e para. Pra unë gjiroj, filmoj kur ti teket Krisit. Tjetra, thot, një vajz tjetër thot, supozoj që ke më shumë çanta se sa roba dhe që çantat nuk e përdor thot të gjitha, pas ka dal nami dhe këtu. Se i thonë më mirë dal, si isha, syri se sa nami, nami se sa syri, si ashtë, më korrigjoni. Po, unë kam çanta, kam shumë çanta, sepse si që dini, ju që më ndiqni, e keni kuptuar tashme që unë kam një fiksim shumë të madhë për çantat, por jo, nuk kam shumë çanta, se sa roba, mos e te proni njërës. Pesha kam. Jo, nuk kam më shumë çanta. Kam çanta, po jo më shumë se sa roba. Dikush tjetër thot, supozoj nuk e qef të gatuash, jesh shumë e mirë. Anonim, please, thot. Ti që ke thënë këtë turp, turp, turp të kesh. Por nuk i ke parë video të mija, unë kam thënë që më pëlqen shumë të gatuaj, më pëlqen shumë të mbet njerës në shpi për festa dhe të gatuaj. Pra si ke parë video të mija, turp, shaka bëj. Pra unë kam shumë qef të gatuaj, këtë nuk e ke gjetur. Dikush tjetër, thot, kam qeshur kër e kam lexuar këtë në fakt. Sepse është shumë e vërtet. Thot, hej yll, unë supozoj se ti nuk di not, po me shpirt ke shumë të drejtu nuk di not. Nuk di njërës, unë e kam frik. Do me thënë, nëse shkoj më thellë se këtu, duke si ku më meret fryma dhe nuk mundem. Do me thënë, nuk e kam mësuar kur notin. Nuk di të notoj, pra. Bravo, e ke gjetur. Dikush thot, unë them që ti e introverte. Jo, nuk është e vërtet, jam e kundër ta në fakt. Dikush tjetër thot, supozoj se ke i na dë berjen e bukës. Jo, nuk e kam. Unë kam qef shumë të gatuaj, thash, një ndër punët që mua nuk më pëlqen të bëjnë në shtëpi, është larja e enëve, që për sëri jo se nuk e baj, po nuk e bëj me dëshirë. Pra, gjithë që tjetër e bëj me dëshirë, dhe gatimi është një nga hobit e mija. Si që më të shikoni dhe gatimi dhe ingrano. Tjetër. Këto ishën të YouTube-i, tani të fëton nga Instagrami. Se kam të pjetje. Kam marrë telefonin e vjerit. Qëra fjela? Se me timin po filmoj. Dikush tjetër thot, nuk ja as njëherë boring, duke ndenjur, duhet të merresh me diçka. Ti shpirt ke shumë, po shumë të drejtë. Unë jam një njëri që dhe kur jam sëmur, nuk ri do të shtrirë. Pra jam një njëri që duat jem gjithë gjithë kohës në lëvizje. Unë sëmurem nëse ri në një vend. Unë duhet e lëviz, nuk ri do të në një vend. Dhe tharës, edhe të sëmur të jem, unë nuk ri do të shtrirë. Jam njëri që duat jem gjithë gjithë kohës në lëvizje. Ke shumë të drejtë, ke gjithër të. Komplimentet nuk po e ledojme atashe.
sepse ishte supozimet për mua, jo komplimente për mua. Gjithsesi si ju vajza që më keni shkruar komplimente, ju falenderoj pa fund, pa fund. Nuk e keni idenë sa ju falenderoj. Që merrni kohë nga koha juaj të më bëni komplimenta mua. Jam shumë shumë mirënjohëse ndaj jush dhe ju falenderoj. Tjetër dikush thot familjen e burit e ke nga Korça. Po nga Korça e kam, e ke gjetur. Kush tjetër thot je më ndjemave. Tash. Ti që ke bërë të këtë supozim. Pse duke më ndje madhe? Pse nuk jam? O të pak të nuk mendoj që nuk jam. Por pse të kam lënë këtë përshtypjen që unë jam më ndje madhe, që më ke shkruetur je më ndje madhe? Pse? Pse? Ma shkruaj në koment. Tjetër. Mendoj. A më grinës dikur si jetë të rështot. Mendoj që ke shumë lek. Nuk kam. Do doja shumë të kish, apo nuk kam. Njërës që e keni këto lekë dhe gjunaet nuk të regohen. Dikur si jetë të rështot. Supas dhe që dëshkosh në Shqipëri këtë vit. Po, dëshkoj në Shqipëri këtë vit. Dhe me zi po pres. Unë isha vitin që kalovi në tetor në Shqipëri. Kam dhentur një muaj. Shkova mbas 3 vitesh që jam që erdha në Amerikë, 2 vjetet sa jo 3 vite, se 3 vite bëra në mars. Po kemi në plan të shkojmë, shpresoj shumë të bëhet, por që po, kemi në plan të shkojmë në Shqipëri këtë vit me djalin dhe me, pra me Krisin dhe me Vagjun, se vjet kam shkuar vetë me Krisin. Dikur tjetër thot, supozoj që do bësh një vlog me Angelën në Shqipëri. Nëse Angji thot Kristi, si me mami? Angji, të përshëndesim. Supozoj që do bësh një vlog me Angelën në Shqipëri. Nëse Angela do jetë në Shqipëri, pse jo? Pse mos e bëj? Po me shumë mundësi dhe Angela do jetë, sepse Angela shkon në Shqipëri njëri 3 muaj. Se do më shaj tani kur të shikoj këtë video. Po pse jo, nëse Angela do jetë në Shqipëri, sigurisht që do bëjmë vlog. Po pavarësisht se kur të shkoj në Shqipëri dua të kaloj më shumë kohë me njerëzit tim, sesa të merrem me videot, nuk e di sepse nuk më ka ndodhur ndonjëherë, është un sapo kam që kam hapur YouTube-in dhe nuk e kam provuar, domethënë që të shkoj dhe si do bëj. Por që nuk premtoj dot gjë, nuk ka dot gjë, do shohim. Kris. Kush tjetër thot, supozoj që je fëmi i vetëm. Jo, nuk ja fëmi i vetëm. Fatmirësisht, kam një vla që dua shumë, që kam më të vogël se vete. Dhe jo, nuk jam fëmi i vetëm. Këto ishin, do me thënë këto ishin ato që kam përzgjedhur unë. Kishte edhe pyetje të njajta, po unë sigurisht nuk dhe lexoja të gjitha tani. Shpresoj shumë, po shumë që t'ju ketë pëlqyer kjo video. Unë mendova ta bëja këtë sepse thash pse jo, ndoshta okay, unë kam bërë një pyetje përgjigje, ndoshta më vonë sepse ka ndë ndjekës të rinë mund të bëj dhe prapë. Por që thash, në base më njëni akoma më mirë. Kris, në falni për shurëmën, por nuk kemi që farë të bëjmë Krisi. Dhe kështu, shpresoj shumë që t'ju ketë pëlqyer kjo video. Dhe për ju vajza, duhet ju them mos haroni të më ndiqni në Instagram. Instagrami tim është Kida Stefa, sepse atje jam më shumë aktive, madje atje mund të njihemi dhe më shumë, mund të flasim, sepse në YouTube ju më shikoni, më komentoni, unë ju kthej përgjigje, por nuk mund të flasim me njëra tjetrën dhe të njihemi më shumë. Pra, në Instagram mund të flasim dhe mund të njihemi më mirë me njëra tjetrën, do më pëlqente sinqerisht shumë të njiha gjithë secilën nga ju. Ok, unë po e mbyll këtu këtë video, pa u zgjatur më tepër, pa u çmendur nga zhurma e makinave të Krisit. Atëherë ju përshëndes të gjithëve dhe shihemi në videon e radhës. Bye bye.